Prodhimet e mjaltit këtë të shtun mbushën qendrën e qytetit të Librazhdit. E kthyer në traditë prej vitesh, bletëritës dhe fermerët të fshatrave të Librazhdit u bën pjesë e panajirit Festa e Mjaltit, duke promovuar një lërmi produktesh. Na ndihmon shumë. Panajiri është bile do të bësh edhe më shumë se sa një herë në vit. Ose edhe më shumë finalja e gjithë produkte. Këtu njohim më shumë klient. Po, ka trek. Shumë i mirë. Tashi edhe sezoni i Mjaltit është në kohë. Ky është shumë i rëndësishëm, jo vetëm jo për promovimin e produkteve, por un ka pas një babai në tër 50 vjet letar, e sot është një ëndër e ime e realizuar në emër të atij që nuk rron prej 4 vjetësh. Shoqëruar me këngë dhe valle, panajiri të këtij viti nuk i munguan as veshjet e traditës folklorike të zonës. Por kreun e bashkisë së Librazhdit Mariglen Disha, evente të tilla festive i shërbejnë promovimit të zonës, vlerave dhe traditave të saj. Sot të këtë ditë ja kushtoj ditës së fermierëve për punën e shkëlqyer që kanë bërë për të promovuar produktet e tyre bio. Qyteti i Librazhdit e ka si traditë Festën e Mjaltit dhe përveç Mjaltit kemi edhe shumë produkte të tjera siç është gështeja e Stevlevës, siç është ara e Gzaveshit, siç është patatja e Gurakuqit. Panajiri i Festës së Mjaltit është kthyer në një traditë të përvishme për qytetin e Librazhdit, duke mbledhur qindra njerëz që jo vetëm njihen me produktet bio, por dhe me kulturën dhe traditat e zonës.